Po, zakonisht ti e din paka shumë që unë edhe në kushtë shpije kështu mundona me që gjithmonë e kujdesshme, edhe në dukje edhe në çdo gjë. Ndërsa tash të kemi në Prishtinë, por ke qenë te familja ditëve ma përpara, apo je këty për shkak të punës, tregon asi ke kalu këto javë? Me thonë drejten, fillimisht të më shku me një herë në mbas asaj paniku që u bo bajage e madhe, dhe më shku të familja në katën 3 në pej atje, kom qëndru rrë 2 javë atje, fatë mire. Bënit fala. Edhe kom qëndru një 2 javë atje, kështu që ta shumarë dhe pak normalisht edhe pak për punë, edhe po qëndroj në Prishtinë. Dështë edhe pak monotonia, pak me ndru ambient, duke ditë prej rutinës tjetës që e kom pas një jetë shumë intensitet, ashtë për një moment jem një këthi kështu në shpe, mirë po që më ka bo, me thonë drejten, mjaft mirë, sepse definitivisht kisha pas nevoj edhe për vetën time, edhe për familjen time, mjë dediku ko njerëzve të mirë, dashur, rrethit tem, gjithë që edhe më ka bo me reflektu për vetën time me mendu shumë. Edhe me gatu më duket ka pak. Kom provu ka pak, shtë që mirë, hajna ka bo kjo farë punë, sa dhe që gjithë e dim, dështë gjithë po luftoj njerëzit me jetë, nuk po dhjetë ka po të bjenë që shpojnë.